5 restorantet e zinxhirit të njohur të ushqimit të shpejt McDonald's janë ende të mbyllur për arsye që nuk janë bërë të ditur zyrtarisht. Mediat citojnë të punësuar në këto raste sa ato janë mbyllur përkohësisht për shkak të regjistrimit të inventarit dhe të pronësisë së kompanisë. Disa media të tjera ndërkaq spekulojnë se mbyllja është pasojë disa ndryshimeve në strukturën e pronësisë. Kompania McDonald's menaxhohet në vendin tonë nga kompania M6, që është në pronësi dominuese të ish-drejtuesit të birarisë së Shkupit Sveto Janevski. Në restorantet e kompanisë me shqirje mbarë botërore në Maqedoni janë të punësuar mbi 200 persona.